Alo? Alo, zëri janë telefon. Ej, zëma. Më pëlqeu shumë dhurata që më bëre. Albumi ishte... wow. Sidomos kënga... Jorgëton i zëri donqi me albumin e ti më të ri, i cili tashmë në shqipje. Vetëm për ju. Albumin e Izri Donçit mund ta gjeni në çdo pikë të shitjes. U kon shon kon, po intan sunela, do senton ajan kon. Se çudi me kësjen. Jorgëton me muzikë tallava dhe me këngë të dashurisë, të dashurisë. Kemen lyve, kemen lyve. Edhe gjellim kur pëmzem. Kurse në albumin e ti më të ri gjindën 8 këngë të zgjedhura vetëm për ju. Vetëm për ju. Provën e shakon, ke mendu se me mullum, se ke dit me kën ke pun. E në i divit, gjindën 8 këngë, të zgjedhura, të zgjedhura. Dhe i sa zonë.